Kundër Ballkanit të Hapur ka qenë edhe ish kryetari i shtetit të Kosovës, Hashim Thaçi. Në atë kohë. Në vëllë dhe kë, ja. Për këtë jape... Pasta e patën bo, e patën pranu. Për i... Në atë kohë ka reagua. Dhe une e falendroj. Sepse ai plan ju dëni nga vje. Dhe si t'il, Serbia ka pas me marë stëm në mënyrë që qytetarë të më këptuin, për shumë, ka qonë, ka pas dëshirë tjetë baba i Balkanit. Për që je kryesor. Fatë barësisht, me ndimin e Gjermanisë, e në ndodhe. Edhe latëve të tjerë të ti. Ok, kam edhe një pyetje në fund, pasaj do të kalojmë te një pjesë e shkurt me ato që lidhet me pjesën për çfarë mbaheni mend ju. Pyetja fundit është për në lidhje me një deklaratë të Libor Aliut, pra të ministrit të infrastrukturës, që thotë që përjeton pra postin e tij si projekt i përkohshëm. Pra Republikën e Kosovës e shes si projekt i përkohshëm për shkak se e përhershme sipas tij është vetëm bashkimi i Kosovës me Shqipëri. Se pas këmë dëgjua, po... Kështu ka thonë, po të garantoj që është e vërtet, po nuk im ka jandëroj. Jo, jo, në regullë është. Së pa thamë që se ka thonë. A përjetoni ju si projekt përkashëm rëvullikën e Kosovës? Se këmë dëgjua. Ne gjithë shqiptarët ku do që jemi. Ta dim, edhe ne përshamë që jemi në gjeneratë pak me moqme. Ne kemi pas synem bashkimi në këmëtar. Edhe e kemi njoftë Shqiprinë si nana gjithë Shqiptarve. Një shtetë që në kuadrën e vetë e përshinë gjithë Shqiptarët ku dhe që janë. Ka qenë andrën gjithë Shqiptarët, bëhatë bashkimi. Unë ato nuk e më hajë. Ka qenë dhe të unë, mendoj që dhe të ju ka qenë. E shumë generatat për shemë, të cilët unë kom pas kontakt me njerës të lësës që janë, kanë andruar dhe kanë vdekur për shamull me këtë kërkes shpirtërore që kanë pas. Po. Nuk e përcaktuan asë Kosovë, asë Shqipëria këtë qashtje. Ashtë dikush ma largë se ne që mundën me marë bëndime. Unë e mendoj kështu. Shteti Kosovës, themelimi i saj, është Amerikanët. Amerikanët. Është fëmija Amerikanëve. Këto e kanë thonë edhe shumë, po. Këto e kanë thonë edhe shumë shtete që nuk në kanë pranua neve, si që janë shtetet arabe, me keqara, për ju thëmë, cilët ka thonë nuk e përkunë me djepin e thëmisë se Amerikanëve. Ta këmë dëgjua për ambasadarëve që kanë qenë atje, që është ku me lëbu për neve, që më kërë shumë randë. Po, shteti i Republikës Kosovës, unë e mendoj që duhet shkonë dërë në fondë. Por arsujë se jemi më të fuqishëm. Të kemi dy shtete. Por, a më të bu krijua në organ qeverisës, apo i përbashkët, që tjetë në si do shkuja emrin, kështë të qenë mirë. Ok. Në fund përdu më ju pytë, pra, mësë shumë ti, pra, edhe përdu me ditë fakt, ndjesin tuj, ose një mendim tujnë për ato, pjesa ma mësë shumë ti që përfolit, sarë që përmenë dhe temi, Agim Bahtiri, jenë disa deklarata tuja që në bënë ndër vite. Ma shpeshta përmendet, ajo premtimi në duket ka qenë zjedit e para, kër ju këni garu, ose dytat, që me bo në zemjen me farat kumullave. A i keni rapishmën për atë
deklarat që e keni bo, edhe si duket kur njerëzit sot e kësaj dite ta përmendin atë deklarat? Qërë që da me bo praklikime, na mu në bisedu dhe praklikime. Jo, përbes pike. Vëtëm se është shumë rëndësishme se nuk besoj, jo vetëm ta sërej, se me që the praklikime. Pra, ju dini, edhe e shihni besoj komentet, vazhdimisht sa që përmendeni ju, dikush ka me thonë një koment tjetër. Pra, nuk im ka egzagjeroj një diska. Jo, s'po thëm asgjë. Po thëm për një gjë. Në rregull jena, po të përgjigjna. Po. Unë ju thash më parë kam qenë drejtor i kompanisë bukur të madhe që ka është në Evropë. Për i më të fuqishmeve në sektorin e saj. Po. Qëllë i ka 13 13 artikuj që ka vetëm lisencën për plasimin në tregun evropian. Okej. Dhe njerëzit që lëvizën në për botë, shohen gjërat shumë interesante. Ta se këmë thonë fushatën, absolut, së është e vërtet. Një në fushatë, këni thonë. Ja, ja. Êshtë një tubimi madhë. Absolut. Mund të gjejmë në internet, në momenti kërë këni thonë, fushatën, edhe i di dhe ftyrat kush kanë qenë në vremë në parë aty, disa prej tyre sot jenë kundështarë të tuj. Jo, jo, në regullë. Fushatën time nuk e këmë thonë. Absolut. E kam fjallën 2013. Jo. Në qëfar fushatë e këni thonë? Fushatë nacionale? Mund me konë nacionale, mund me konë. A, okej. Me një të rrëzë gjëdhore këni thonë? Mund me konë, s'piti saktë. Po, në ato lokalë nuk ka qenë foreqë. Une me marë shembol që qytetarët me pa. Në unë në shkue në Istag, është një kompani që bënë gjatë tilë. Është shumë funksionale. Me farat kumbëve? Po. Mënë me shkua, edhe mënë me pa. Nazi, është shumë e fuqishëm aja pjesë, për arsye se ju dini që në tregun evropian, shumë artikuj që janë të tharë, që shumë thonë terta, merën nga Azia dhe plasohën të regun Europian. Dhe ata kanë këta shumë konë që unë e kom shkone për kompani e kompatë që janë funksionale. Dhe sa ka kapacitet Kosova të japë një gjotë të tilë si landë parë, është pak problem. Por është my facts. Po thoni që nuk ju kanë kuptu ata që ju kanë përqesh. Se kanë kuptu se ata që e përqesin, atë punë letëhin në Google, edhe të shofin atë kompani, apo letë pa të tërgoj, unë javë dërgaj. Edhe kjo është aja që une njëri mund me full që ka po. Edhe cëla ka është përshamull me lira në treg. Ka qenë me lira aja, edhe si tila ta ende punojnë me gjera tila. E ki Sërbin, merës a shesin gjithë produktet cilët ata i bëjnë kompaks, apo i ndojnë ato edhe shesin, dhe tregun e ki në Sërbi shoksin. Shtu që nuk e kom thonë, dhe që ka që nuk është, pa tjetër është mu implementu këto. Kjo është problemi. Që është lërësie madhe se ne për rrath këtu nuk kemi një artikull të ti që ne mundë me shtinë në funksion, me një sasit madhës i lënë parë. Më duke se të tërtë keqë? Jo, absolut. Se ta përdojnë njërës këta? Jo, po, jo, unë nuk lona që përdojnë njërës. Po ata njërës janë dverbërt që përdojnë, po letë të unë s'pi u thamë kërgjë, gjithë janë të mirë, unë nuk duha të thamë asë kuj kërgjë. Vesh le të hinë, mas e din me baklikim me le të hinë, edhe të shofin kompani të ndryshmëm, të fëqishme që janë nazi edhe shumë vendet tjera të rëpës. Po hinë Facebook, mas ne, po... E pa, jam, regullë, mas, aja është që e këmë thonë është rao.